edhe një parti tjetër së shpejti mund të shtotë skenës politike në vend. E përjashtuar nga lidhja demokratike e Kosovës, ish në nënkryetarja këti subjekti, Vjosa Osmani, mund të bëhet drejtuese e një formacioni të ri politik në vend. Kryetarja kuvendit të Kosovës që nga filimi ka qenë kundër rëzimit të qeverisë Kurti dhe nuk e ka votuar Abdullah Hotin për kryeministër. Nisjen e diskutimeve për krijimin e një partije të re, të paktën e ka konfirmuar në Kanal 10 deputeti i LDK-s Haxhi Avdyli, i cili njihet se përkra qëndrimet e Vjosa Osmanit për zhvillimet politike në vend. Varet prej vendimit të LDK-s. Lidhur me këtë, gjatë ditës Kanal 10 ka provuar të marrë një qëndrim edhe nga kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani, mirë po nga kabineti i saj nuk kanë kthyer përgjigje. Por njësit e zhvillimeve politike në vend e shohin si problematike krijimin e një partije të re politike. Si pas analistit Artan Muhaxhiri, para se të mirët një vendim i tillë, ai thotë se duhet të analizohet mirë, derisa shton se gjasat janë të mëdha që t'i bashkohen edhe antarë të subjekteve tjera politike. Për krijimin e një partije nuk mjafton vetëm popullariteti, nevojitet edhe një investim shumë i madh kadrovik, një investim i madh financiar dhe krijimi një strukture të gjerë në tërë Kosovën, gjë që kërkon shumë kohë edhe shumë investime. Pra është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm po edhe i rrezikshëm dhe zonja Osmani edhe të tjerët duhet ta analizojnë shumë mirë këtë veprim. Kurse analisti politik, Fatan Abdullahu, thotë se me krijimin e kësaj partije, krye parlamentari Osmani do të dëmton të LDK-n, por që si pas ti, kjo nuk do të ndikon të shumë në zgjedhje të ardhshme. Sikur zonja Osmani të bënd të parti të re politike të cilës ajo do t'i printe, unë dyshoj se ajo do t'i marrë të gjitha ato votat të cilat i ka marrë në emër të partijës demokratike, lidhës demokratike. Ma thot mendja se zonja Osmani, nëse bën parti të re politike, duket se ajo do t'jetë vetëm një deg, pak më e pamvarën e vetëvendosjes. Ndryshe, Vjosa Osmani ka qenë kandidate LDK-s për kryeministre të vendit në zgjedhjet e fundit që janë mbajtur në Kosovë. Pas krijimit të koalicionit qeverisës LDK vetëvendosje, ajo është zgjedhur kryetare e legjislativit të vendit. Por pas prishjes së këtij koalicioni dhe krijimit të koalicionit të ri LDK-AK Nisma, ajo ka qenë kundër dhe shpesh ka pasur edhe akuza e kundër akuza me eksponent të partisë së saj. Këto qëndrime të kundërta janë finalizuar me nisjen e iniciativës për shkarkimin e saj nga organet vendimorëse në parti.